Shi, diell dhe më pas reshje dëborë. Këto janë kapriçet që po servir moti në muajt e parë të pranverës. Rikthehen reshjet e dëborës në zonën veriore të vendit, ku në rrethin e pukës dëbora ka ulur në mënyrë drastike temperaturat. Shtabi I emergjencave civile bën me dijes e akset, qafmali fjerz, fusharrës I ballë dhe qafqel qelës janë të bllokuara. Ndërkohë në fshatrat e tjerë trashësia e dëborës arrin rreth 60 cm dhe nevojitet përdorimi zinxhirëve. I gjithë rreth I pukës ka pasur probleme me furnizimin me energji elektrike. Ku një defekt në linjën kryesore ka bërë që vetëm qyteti të ketë energji, ndërsa të gjithë fshatrat për 24 orësh janë në errësirë. Rreshjet e dendura të dëborës ka pasur dhe në rrethin e Malcisë së Madhe, ku problematike janë akset, bogë qafthore dhe selc vermosh. Në Dukagjin janë përfshirë nga rreshjet e dëborës, komunat Shosh dhe Pult, ku trashësia e dëborës arrin në 40 cm. Në të gjithë këto akse, menjëherë pasi rreshjet të pushojnë, do të ndërhyhet nga emergjenca civile me fadroma për hapjen e rrugëve. Por edhe qyteti Dibrës dhe Korçës nuk kanë ngelur pa u vizituar nga dëbora pranverore. Në qarkun e Dibrës, trashësia e dëborës brenda në qytet ka arritur 15 cm, ndërkohë që në zonat rurale ajo ka arritur deri në 25 cm. Rreshjet e dendura të dëborës kanë qenë prezente edhe në qarkun e Korçës. Problematika është aksi rrugor, qafploç Grabovic, pasi është I kalueshëm vetëm me zinxhir, ndërsa aksi rrugor, qafthan Porrenjas, është I pakalueshëm dhe po punon borpastruesja për pastrimin dhe hapjen e rrugës. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, Rreshjet e dëborës gjatë 24 orëve do t'ia lënë vendin rreshjeve të shiut, çka pritet të përmirësojë situatën në këtë zonë.